Arbitri rumun Itzvan Kovac do të jetë gjyqtari kryesor në ndeshjen mes Serbisë dhe Shqipërisë, të vlefshme për kualifikuesit e kampionatit botror 2026. Sipas njoftimit të UEFA-s, Kovac do të ndihmohet nga bashkëkombësit e tij, Mihaili Marika dhe Ferenc Tujgoj, ndërkohë që gjyqtari 4 do të jetë Hajtju Fesnik, po nga Rumania. Në dhomën e varit do të jenë gjyqtar gjerman, Bastian Dankar dhe Pascal Müller. Sfida e grupit K do të zhvillohet të shtunën në orën 20:45 në stadiumin Dubrovcica të Leskovacit dhe pritet të jetë një nga takimet më të nxehta të kësaj jave kualifikuese. Kovac konsiderohet si një nga gjyqtarët më të mirë europian të momentit. Ai ka arbitruar finalen e Champions League-s të zhvilluar në Munich mes Paris Saint-Germain dhe Interit. Më herët ka gjykuar finalen e Ligës së Konferencës mes Romës dhe Feyenoordit në vitin 2022 të luajtur në Tiranë, si dhe finalen e Ligës së Europës mes Atalantës dhe Bayer Leverkusenit. Pas 5 ndeshjeve të luajtura, Anglia kryeson grupin K me 15 pikë, e ndjekur nga Shqipëria me 8, ndërkohë që Serbia ka vetëm 7 pikë.